Mirëmbrëma Meqi, ja ku jemi sërish bashkë në këtë të dielë, në këtë ditë vikendi dhe po takohemi bashkë në ekranin e televizionit publik të Kosovës. Pa e zgjatur shumë, po e prezantoj temën për sot e cila ka në thelbë prindrit dhe fëmijët e tyre. I dim shqetësimet e prindërve kur vije koha që fëmijët e tyre të zgjedhin profesionin e duhur. Shumë herë ndonë se edhe me qëllim të mirë, ndonë që prindrit të ja imponoj fëmijëve të tyre profesionet duke shprestuar dhe menduar se ato janë të duhurat për ta. Por edhe mund të ndodhë në fund që fëmijët të heqin dorë nga ato profesione duke mos u ndjerë të gatshëm t'i ushtrojnë profesionet të cilat u janë imponuar në këtë rast nga prindrit e tyre. Qeveria Gjermane, përmes GIZ, në bashkëpunim me organizatën jo qeveritare e TEA, kanë mbajtur disa punëtori informuese për prindrit mbi këshillimin dhe orientimin e fëmijëve të tyre në karrierë. Për ta diskutuar këtë temën, nga GIZ kemi Nexhmedin Bashak, në situ kemi në studio. Kemi Albesa Kryeziu, është trajnuese në këtë projekt, në këtë, domethënë, pjesë e këtyre punëtorive dhe gjithashtu është mësimdhënëse. Kënaqësi Albesa. Faleminderit shumë. Dhe në rolin e prindit kemi Naser Lezi, mirëserdhe. Ju faleminderit. Ju sugjerojm. Po juftoj që para se të nisim bisedën bashkë dhe shikuesit ta shohim një kronik të cilën ne si ekip kemi qenë në një nga këto do të trajnime, në një nga këto punëtori dhe shohim bashkë se si është zhvilluar dhe si ka qenë do të thotë biseda dhe si janë këshilluar prindrit që ta kenë më të lehtë qasjen e tyre ndaj fëmijëve kur vije koha që ata të zgjedhin profesionet e tyre. E shohim bashkë dhe rikthehemi për të vazhduar bisedën me të ftuarit në studio. GIZ Kosova në bashkëpunim me organizatën ETEA kanë nisur një projekt që në fokus ka prindërit, të cilët përmes punëtorive të ndryshme informuese do të trajnohen për mënyrat e këshillimit dhe orientimit në karrierë të fëmijëve të tyre. Përmes këtij projekti, GIZ synon të mbështesë Ministrinë e Arsimit, Drejtoritë Komunale të Arsimit, si dhe shkollat fillore të mesme të ulëta, për t'i ngritur kapacitetet dhe për t'a fuqizuar komponentin e këshillimit dhe orientimit në karrierë të nxënësve të Kosovës, duke i dhënë fokus arsimit dhe aftësimit profesional. Sipas koordinatorit të projektit, Zjoar Bujari, ky projekt përfshin 20 shkolla të Kosovës, të cilat janë të përzgjedhura me të vetmin qëllim aftësimin e prindërve për t'i mbështetur fëmijët e tyre në marrjen e informacionit të duhur për profesionet më me perspektivë, gjë që do të ndikonte në lehtësimin e zgjedhjes së profesionit të përshtatshëm me interesat dhe prirjet e fëmijëve. Projekti ka të bëj më shumë me, si më thonë, ndimesën e prindit të fëmija i vetë. Pra është, si me thonë, një farë informimi edhe trajnimi i prindve për me ndimu ata fëmijëve tënë. Pra, me ndimu se çka me bo ata në karjerën e vetë. Jemi të vrejt të prind, jemi të vrejt një farë interesi, një farë zimi që po duna me ndimu fëmijëve të mi, edhe duna me ndimu me zgjedh sa ma mirë ato që kanë me bo. Edhe gjithashtu jenë të kuptu se edhe jenë të e thy një farë vargu të krejt prindve tëne, që ata i kanë imponu me shku aty. Jo, këto punë të ri po e marrin vesh se duhet me indimu e jo me ja imponu. Statistikat ka ndalë që 64% e të rinjve e kam përcaktu profesionin prej dëshirës së prindet. Duke tentuar të bëjnë më të mirën për fëmijët e tyre, prindërit në shumicën e rasteve ndikojnë në përcaktimin e drejtimit të shkollimit për fëmijët e tyre, e që jo gjithherë mund të jetë zgjedhja e profesionit të duhur. Si çdo prind që ka dëshirë, për shembull, me drejtu fëmijën në drejtim, ata kanë pas dëshirë dhe kanë zgjedhë vetë. Keni qenë e kënaqur, keni pas sa do pak indikacione tek ata për të marrë ndonjë
profesion tjetër, të orientohen do një profesion tjetër në karierë? Besom unë i kam liu me zgjedhë ata vetë, normal, si çdo prind ka qef me pas fëmin, mbi gjithë, apo kupton, po unë i kom liu ata me zgjedhë vetë ata që kam pas dëshirë. I dëshira juaj, cila ka qenë? Pa i dëshira ime normal, ka qenë në mjek, si çdo prind me qenë, apo kupton, edhe tash teknologjia, apo menaj aden me qenë me marë menaj profesion, aja shumë normali dhe ku po është edhe parja. Vajzën e madhe e kam në muzikë, në fakultet muzikës, po si rekomandim që ja kom dhonë une, kom pas për kontabilitet, kom pas dëshirë, cëllën ja kom rekomandue, po cëllën nuk e ka pranu, ka thonë, jo, po du që atje, atëre kom përkronë që a drejtim. Ai që kom maj madhë, a i vetë orientu, ma herët, e ka ti që ka përdojnë shumë a i vogël, edhe u orientu në qatë profesion, po ne këna përkro maksimum. So a i ka doshtë edhe na e na morë. Edhe vishë këna, i që s'pëdish me thoni, na shku pas ti, që ka përdojnë, a i na e na mënu me përkro në qdo aspekt. E këj, i vogëli këj halë është, bashkë është qitash ka që ka me bo. E ma vjo për gazetore, moderature, se ti kështë si kur t'a leju. Ose arë të shenë televizion, diçka. I pëlqen shumë. Në emision, në dykon të udhë heqë në emision, thotë unë kam qëfë shumë u bu. Së di amoj. Amoj dhe tash i ka një zisa profesion i ka përmanë. I ka ndru, po. E modhë, ja. E dyta jo mësu se jo, si fritë mi, ajo infermiere, jo. Dikon e dikon u duft mi ndërhy, që mi tregu, mi thonë të kjo rrugë, është e mirë, po kjo është edhe me mirë, nëse dënë me shkuë. Me gjithat, mbështetja e prindërve në përcaktimin e profesionit të fëmijëve të tyre është shumë i rëndësishëm. Ata përmes shembujve duhet të punojnë së bashku në formësimin e ideve të fëmijëve. Thjesht mos jetë ti këmgullësin atë që vajza donë me ecë tutje. Atë takon juve si prindër me orientu, me këshillu, po, por me argumente. Me fëmijët duhet të bisedojmë se çfarë është suksesi, sa është i rëndësishëm ai dhe përse është mirë të zgjedhet profesioni i cili do t'i bëjë të lumtur. Po rikthehemi në studio të nderuar shikues kështu pas kronikës, që po më thash edhe më herët ekipi i emisionit ton kemi qenë atje ku janë mbajtur një prej këtyre punëtorive e cila ishte informuese për prindrit, do të thotë mbi karrierën edhe orientimin e fëmijëve të tyre në profesionin që ata dëshirojnë me zgjedhje dhe këshillat dhe mbështetjen që prindrit duhet t'u japin fëmijëve të tyre kur ata janë në kohën, do thotë, apo në dilemat se ka duhet të orientohen tutje. Unë vazhdoj me qenë në studio me të ftuarit e mi të cilët edhe i prezantova para kronikës. Zotri Basha, e pam kështu kronikën, ne ishim në shkollën e mesme të ullet asim vokshi këtu në Prishtinë, janë diku 20 shkolla ku ju, do thëtë, keni mbaj këto trajnime dhe këtu punëtori. E dim, do thëtë, të mbështetën që Gjeveria Gjermani gjithmonë ju ka japë institucioneve tona, këtë rast për këtë projekt, do thëtë, është në mbështetje të Ministrisë Arsimit. Pse është po, them kështu, e nevojshme një realizim i një punëtorie, trajnimeve të tila, shihet ende mendimi apo imponimi i prindërve që fëmijët të zgjedhin profesionin që ata e dëshirojnë, sepse ka edhe në kronik, dikun mbi 60%, afërsisht të 65% e trinëve janë deklaruar se profesionet e tyre i kanë zgjedh nga imponimi apo për dëshirën e prindërve. Fix, kjo është deri diku normale me ndodhë, sepse prindit vazhdimisht janë subjektiv, edhe të gjitha këto aktivitetet e cilet janë të planifikuara prej Ministrisë Arsimit dhe të mbështetura nga Qeveria Gjermane, bën më shumë për vendisimin e prindërve. Të monë, vendisimi i prindërve shkon vetëm në pikën që roli tyne është jashtëzakonshëm. Roli tyne është jashtëzakonshëm kur është konstruktiv. Edhe për me qenë prindërit në këtë rast konstruktiv në mbështetjen e fëmijëve tyre në orientimin e karrierë, duhet të ofrojnë sa më shumë informata për profesionet që të cilat fëmijët e tyre dëshirojnë, kanë interesa, kanë preferenca, ose ndoshta ndikojnë edhe prej rrethit ose rrethona me cilat ata ndodhen. Kjo është shumë e rëndësishme, por tendenca që prindrit me vendos
për një vendimarrje të fëmijëve tyre për karrierën e tyre, mundet me na sjell pastaj individ të cilët më vonë dalin që nuk janë shumë të motivuar, dalin që nuk janë kënaqur thjesht me profesionin e tyre. Pikërisht, ose mas një kohë na kthehen në atë profesionin bazë ku ata kanë dashur. Roli i prindërve edhe njëherë është jashtëzakonshëm, por gjithmonë duhet me pas kujdes që ata me mbështet, ata me ofru informatat e caktume, edhe me punu shumë gusht edhe me këshiltarin e karrierës, të cilën shumë shpejt do ta kemi në përshkollat e mesmetorta. Kur jemi te ky 65%, konsiderohet të jetë pëlqyer kështu ndoshta në një kohë moderne, ku kemi profesione treja, ku fëmijët, them kështu me plot bindje, janë më kurioz, janë më qasëshëm, për t'i pa, për t'u lumtu, dhe t'ket një indikacion, ose t'ket një imponim të prindërve në këtë statistik, në këtë 65%, a mund t'jetë shqetësuese kjo? Është shqetësuese, prandaj janë edhe këto, janë duke organizu këto punëtori në për 13 komuna. Është shqetësuese sepse prindërit janë edhe njerë, thash, janë subjektiv. Dojnë me bo matë mirën për fëmijën e tyre. Edhe zakonisht udhëheqen prej 2-3 parimeve të cilët janë ose ku është rroga më e madhe, ose ku janë mundësitë më të mira për karrierë, ose ku janë interesat familjare të cilët ai e sheh, unë kam biznesin tim dhe po shtym në këtë biznes sepse të kombinojmë më sikur. Kjo nuk është e pamundur, kjo nuk asesi nuk duhet me u muhu, por nuk është veç kjo. Prapse prap, edhe një herë, duhet me u rikthyte te individi, ai individ, ai fëmijë të cilën prindi po e mbështet, duhet me u kuptu që ai është u kalu në një fazë, ku ai duhet me marrë një vendim, ku e dallon prej fëminisë dhe e fut tek personat e rritur. Vendimi është gjithashtu sfidues, edhe është shumë e kuptueshme, fëmijët kanë me të nxanë, sidomos plasa 9, është goxha sfiduese, sepse edhe opsionet për karrierë për ta janë goxha të limitune, po ato që janë, duhet ata me njoftë, sidomos shkollat e mesme profesionale, të cilat në Kosovë kanë një zhvillim të fantastik, edhe janë duke ofru shumë drejtime të mira. Vetëm na vijnë që duke fillu pe stereotipeve gjinore, që ata nga njëha shkojnë, nëse keni po, dhe kemi një fluks të madh të djemve në shkollat profesionale teknike dhe një fluks shumë të madh të shkollat profesionale si që është ekonomia, mjekësia, edhe kjo duhet me uzvoglu, duhet me reduktu, sepse tashme po shkojmë prej, si që thaj edhe ti, tendencave treja në nivel botëror, edhe munden krejt me i bo se cilin prej punve, edhe kjo kishme edhe me regulluat balansin gjinor, edhe kishme mujtë me ndimu edhe trinive me marë sa ma shumë informata për mundësi që i kanë në regjionet prej ata ka vinë. Për shembull, kemi regjione më të vogla, kemi regjione më të mëdha, po kanë opsione shumë mira dhe GIZ vazhdimisht e ka mbështetë këtë pjesë. Përse u konë për shembull nga pas lufta kjo tendenca që gjithë shkojnë në ekonomik, në fakultetin ekonomik, edhe pse gjithë pothuajse ndoshta jemi kënd vetëdijshëm se është të mbushur, do thotë, edhe numri, edhe vendet e punës ku mund punohet me drejtimin e do më thonë ekonomik, marketing e këto, po prapë ne kemi qenë, do më thonë, të orientumë në ekonomik. Pikrësht, e tash, qka synohet që kjo sfit me u bartë në shkollën e mesme të ullët, orientimi në karrierë do të këtë një bazë shumë mirë për këta nëzënës, dhe këta prej shkollës mesme të ullët, nga klasa 6, dhe i në klasën mund do të vedisohen për vlerët e tyre, për interesat e tyre, për mundësit e tyre në karrierë, edhe kanë mukon individ goxhat gatshëm për me marrë një vendim. Prandaj roli i prindëve këtu është shumë i mirë, sepse në bashkëpunim me mësimdhënësit, me këshilltarin e karrierës munden me forcu edhe me bindje dhe me kriju një lloj autonomie të vendimarrjes për këta student, për këta fëmijë. Edhe pastaj këta prej moshës 14, 15, 13, mundet vesh me e pas, goqat qartë, vijen e tyre se cilat janë mundësit e tyre për zhvillim në karierë. Edhe kjo pastaj e ndimon shumë. Por, gjithmonë, duhet me pas shumë kujdes në këtë orientim, sepse edhe njëherë po du me dollë, edhe këtu kemi atë thyrin e madhe, është vendimarje e individve, është vendimarje e nëzënzve. Edhe këta na duhet me pas besim, edhe na duhet me ju thonë atyre që ne kemi besim në vendimin tanë. Jo të ngutshëm, të mirë informuar, por vendimarrja është tek fëmia. Tek fëmia, po.
Albesa, ju jeni drejt për drejt, do thot, me prindrit, edhe me nxënësit, sepse jemi mësimdhënëse, po, po i referohemi projektit, do përthan, për cilin jemi duke fol. Je drejt për drejt me prindrit. Qëfar, për që e kështu ndoshta diri në, qëfar mase ja u lejojnë ata vetë vetës që t'jen drejtusit e zgjedhjes profesioneve të fëmijëve tyre? Po. Sepse deshtëm, zdeshtëm, mes rreshtave mundemi me kuptu, unë e pashë edhe në kronikë, prindrit ku thanë, mi tani kanë zgjedhë këto profesione, po nuk është që s'kom pas qef me zgjedhë këtë tjetërin. Po. Dhe ishin do tëtë ideja që prindi, nuk është se si a ka përmen profesionin tjetër. I ka thonë, ndoshta shkon këtë tjetin, se ndoshta mundesh me gjithë vetën në mjetë. Po, gjatë pjesës punëtorive, realisht, në fillim, shumica prej prindërve, që shedhe e poam në kronik, deklarohen që unë nuk i përzihem, fëmia ka lirin me zgjedhë profesionin e ti, mirë po në ndërkohë e shohim që realisht po, i përzihen, realisht po, ndikojnë në zgjedhjen e fëmijeve, për vetë faktin se shumica e prindërve ndoshta për shkak që janë përballë vetë me shumë vështërsi në të kaluarën edhe gjithmonë pretendojnë që hajtë se profesioni im nuk është që më kanë ndihmu mu, mos ta orientoj unë fëmijën tim këtu, po ta orientoj aty ku ka përfitim më shumë. Edhe me një farë forme, kjo është imponim. Se me vetë faktin që prindrit nuk ndalen asnjëherë të diskutojnë, të bisedojnë me fëmijët se cilat janë interesat e tua, cila lënd mësimore po të pëlqen më shumë, ose a e ki ndonjë model si kush dëshiron të bësh në të ardhmen, ta njohin talentin e fëmijës pak në mënyrë që pasaj ta kenë më të letë ta orientojnë. Gjatë punëtorive, kjo ka qenë ndoshta dilema ma e madhe që na ka shqetësu neve më së shumti, sepse për mos mi cek të gjithë prindrit shumë pak prej prindrëve kanë qenë që na kanë tregu se cilat janë interesat e fëmijës e ti ose çfarë talenti ka fëmija. Mm-hmm. Për shkak që nuk kanë zhvillu asnjëherë një bisedë të mirëfillt me fëmijën për me kuptu ku qëndron fëmiju. Në momentin që kemi bo këtë bisedë, kemi po që diskutimet e prindrëve me fëmijë janë të mangëta. Në to nuk është që përmendët shumë në familje karjera, nuk është që përmendët shumë në familje profesioni të ardhmës, sepse kemi pas edhe shumë prej atyre përgjigjeve që është ende herët. Në to në fëmija nuk është i përcaktuar, ose që fëmija ka 2-3 ide dhe nuk e din hala. Në to në qëllimi jonë është që prindrit të jenë sa më të informuar edhe me vetë faktin që nëse fëmija i ka 2-3 ide, edhe është në dyshime, nuk po mundet me i vendosë në peshore cilën më shumë, cilën më pak, atëherë prindit të jetë ai udhërrëfyesi adekuat që e bind fëmijën edhe e orienton aty ku ai ka më shumë talent apo prirje. Sepse çështë kemi cek edhe gjatë punëtorive, orientimi në karrierë nuk e nënkupton vetëm zgjedhjen e një profesioni. Orientimi në karrierë është një proces që zgjat gjatë gjithë jetës, edhe fëmijët duhet me pas parasysh që mundin me zgjedhë ndoshta një profesion që mundet me dështu në të ardhmen, po mos më zhgënjy, me vazhdu me punu edhe me ditë ku me gjithë për krahjen e dur, për krahjen adekuate. Që po, nuk është i dur, sepse ndoshta kjo jo mbështetja ndonjëherë është më e rëndë, edhe pse ne kemi dështu qoftë profesion apo diçka tjetër. Pikërisht. Mandej gjatë diskutimeve kemi pa që realisht prindrit janë ndit kënaqur edhe kanë fillu me kuptu që a oke, okay, unë nuk e pas në orientu atër fëmijën tim, unë nuk e pas në ndimu fëmijën tim, se unë komendu që veç me lonë me bo zgjidhjen e ti, unë po du me shku këtu edhe mi thonë regull, këtu mundesh me shku. Po kemi pas mandej edhe prej atyre prindrëve që kanë pas informatat të pakta, edhe që mandej janë anku se unë nuk e di si me orientu fëmijën tim, ku me u bazu, edhe qëllimi punëtorisë tonë ka qenë që me njoftu prindrit me dokumente strategjike, me njoftu prindrit me dokumentet kurrikulare, me njoftu me platformat ku mundin ata me u informu për profesionet e ndryshme. Sepse ka qenë shumë vështirë edhe me kuptu në kohët e sotshme, kur zhvillimi teknologjisë është jashtëzakonshëm, se si prindrit janë anku që nuk kanë informacionet të tilla. Dhe në krejt kjo, mandej, na kanë dikute rezultatet e përgjithshme të nxënësve që kanë deklaru se 65% janë të imponuara, nuk janë me zgjedhje adekuate në bazë të interesave dhe talenteve që i kanë vetë fëmijët. Po, Albisa, sa keni pa interes për marë dhe prindrit në këto punëtorinë? Kemi pritë realisht një interesim shumë më të madhë. Nuk është se prindrit kanë qenë shumë
të interesuar për të marrë pjesë në punëtori. Shumica prej tyre dhe kanë deklaru për shkak të punës, orari ka qenë i papërshtatshëm, po që nëse pyetëm unë, atë realisht nuk është kjo një arsye që ndryshme, sepse orari është përshtatur prindërve atëherë kur ata kanë vendosur. Don kemi pas mundësi me lëviz. Asë më shumë për fëmijët e tyre, në këtë rast, bien gjithë arsyetime tjera kur është fjala për ta. Pikrisht. Po dalim tek ju, zotrin Aser, në si prind, në cilësinë e prindrit si ju dhe bashkë me bashkëshortën tuaj. Sa përkundër do thot jetës, angazhimeve ditore, jetës dinamike, sa arrini që t'jeni të përfshirë në jetën shkollore të fëmijëve tuaj? Dëgjom, nëse thirëm unë si personalisht, përvojën tem personale, atër unë mund të thamë me plot gojë që jam 100% i kyqun në aktivitet shkollore dhe jashtë shkollë me fëmijën. Dhe thonë, jam i hapën në gjdo formë, gjdo problem, gjdo sfidë, gjdo që fëmija im balafaqohet, më thonë, me jetën reale që sot në po jetojmë. Nuk kem pas, dhe më thonë, kur hezitim që fëmis të jopim u zim, ose të pranuim ide në fëmiju, dhe më thonë, gjithë mund kemi qenë liberal një ide, kemi pranu informatën për fëmis, kemi pranu si detyrë, nëse fëmija im ka dhonë detyrë, dhe më thonë, unë do të qkojnë në këtë lami, do të qkojnë në këtë aktivitet caktumë, dhe më thonë, nuk kemi pas në e farë pengesës, në ka pengu kush, asë fëmija, asë në imi, gjithë mund transparent, hopun edhe komod, tjështë, komunikujmë. Ke qenë pjesë e këtyre trajnimeve? Po, po. Tregom që ka kemë su diçka që ti nuk e ke ditë ma herët, ose ndoshta nuk është kujtu se është e dura, është e përshtatshmja që me praktiku të fëmijë tu. Të thëmë shumë sincerisht, punëtoria ka qenë diçka shumë mësim ka qenë edhe për mu si prind, më thonë se aty e kumpa, dhe më thonë edhe kumpa dhe atë kurikulën e edukative si një prind, ku roli i prindit në aspektin edukativ, ose në aspektin orientimit një fëmijës, për mu ka qenë shumë një përvojt, shumë e mirë, edhe pse, na kemi kalu në përfazë, dhe me thonë se vetë jam profesionist edhe nuk e këm pos problem qasjen, edhe në terminologi edhe në brumin e këtë programit. Me thonë, kam qenë shumë i knoqën, dhe me thonë edhe qatë përvoj, ju mundu, dhe me thonë, të fëmija e me interpretu, jo në skemen e libri që shënohet në libri, po në skemen prend fëmi. Me thonë, gjithë bon fëmija e jem, ma ka dhonë ato matë lirën, une gjatë trajtim nëse nuk e nuk e, s'po du me exageru shumë, po më ka dhonë një vullnet më brenë shumë që kur e më shku se kemi pos në dy etapa trajnimi, dhe më thonë dy fazë. E kemi përfundu fazën e pare, këmë një vetën ma kreative dhe ma toftë për me fëmi si me ullimtu. Edhe i këmë gjithë pikat kërësore, këmë bo një intervist me fëmi, bashkë bisedim, dhe thonë, edhe ajo, unë uroj, menoj që e këmë zirat brumin matë mirë për fëmi u temë. Halo e kam, dhe më thonë sfiduse, dhe halo e jam, jo në përcaktim të saktë fëmi u temë, mirë po mund kanë dihmu shumë. Êshtë aty vajza me mendimet njëjtë me atë se qëfar mendoni se ajo është e aftë për të ushtruar profesionin? Po, them po, me plot gojë them po. Dhe thotë jam shumë offer edhe nuk kum hezitu edhe në punëtori kam qenë shumë i hapën edhe me trajnertë, dhe me thonë kum kërku ndime për këtyre, do të kërkoj prap ndime edhe në shkollë. Kuj ke pas dilemat, zotë Nasar? Po, nuk e di, fëmija jem, nëse thirëm direkt për fëmijën tim, mija jem ka qenë ka mjekësia, është e orientune. Keni dikon me mjekësi në familje? Po, shoqja është punëtor shëndetësor, edhe unë e këm pasë të fëmija, dhe më thonë, prirën gjithë punë ka orientimi ka mjekësia. Ashtu, nuk e di. Edhe krejtë prindrit kanë dëshirë që fëmijët e tyre të marrin mjekësi, të studiojnë mjekësi. Njëra të rëpyti, se e këm boni farloj pëtësori, dhe më thonë, ta kemë si dokument. Jo, nesër mi u këndër vistinës me thonë, kështu ke thonë ti. Po thjesht ta kemë një mbules timen, edhe aty e këm boni përgjegje, thotë, une nuk marrë shambull momin ose babin, po e marrë shambull filmin. Qysh inspirohem, mi ndihmun një njerit mirë. Një njeri e ndihmon një njeri, është një aktivitet shumë i mirë, dhe të fëmija, dhe më thonë, kanë gjollë kur rejshtja jo. Edhe ju mundu gjdo herë e ma shumë që fëmija e me posë qasje, edhe një mjekësi, edhe internetë është mundësia me eksploru sa ma shumë, japë mundësi, japë, dhe më thonë, qka unë nuk i ku posë mundësi të mija në atë ko, fëmija e mi kodë gjitha. Dhe thonë, e më bështesë në gjdo formë për me vendosë. Nëse vendosë mjekësi, ka me shku mjekësi. Nëse gjatë rrugës ndërën, prapë unë jam përkrasif mjë të tërë. Prapë do të akenë bështetjen të ndë. Nëse rikëthejemi vite më përpara, jashtë ta kamerave më tregove që prindrit tuaj kanë qenë insistues për një profesion tjetër.
E që ju keni thënë se munde vetëm për dëshirën e juaj ta studioj, po nuk është dëshira ime që ta bëjnë gjatë tij. Po, ka qenë prindi im, domethënë, ai i cili ka insistuar atë kohë, domethënë, stomatologji më shumë. Mjekësi. E them për mjekësi, po në fushën e mjekësisë, edhe përgjegja ime ka qenë në momentin, domethënë, aty për aty, i kam thënë, "Mund bab, për ty shkoj, ama nuk e duket lami." Edhe gjatë përgatitjes time akademike, do të thotë, u kam dalë në shkollën e mesme për të tregoj një përvojë, ndoshta prindërve të tjerë ju duhet kjo. E merret si shembull. Kam hyrë, domethënë, tu e përgatit timen e diplomës, kam qenë tani mik i imi, në atë kohë punojshim me makina shkrimi, jo me kompjutera si sot. Edhe aty, domethënë, ai personi që më ka ofru shërbimet e mia për tim diplome, ka qenë inxhinier në atë kohë, domethënë, edhe është sot prapë inxhinier që e shfrytëzoi shumë shpirtnisht me falëndëru. Edhe ai në atë moment thotë ti nuk je, se unë kam pas i apasionuar mbas kimisë kam qenë. Thotë ti nuk je për kimi, po je për arkitekturë. Domethënë, aty ka shkrip ajo shkendia ime edhe komplet e kam këtë orientimin krejt ka arkitektura dhe sot ndiem shumë krenar me profesionin tim. Do thotë ai ka qenë profesioni juaj. Ai ka qenë profesioni im, po. Do thotë ka qenë vetëm një moment me të që ke qëndruar dhe një jetë të tërë me prindrit dhe ka qenë domethënë shumë drejt. Vetëm një klik ka qenë për mua, domethënë e unë çat pik mundohem sot te fëmijët e mi me gjithë. Po tash vajza është çfarë drejtimi në mjekësi? Vajza stomatologji. Paska plotësu dëshirën e prindërve tu, si duke. Paska plotësu dëshirën. Zotrinë Nexhmetim, nëse rikthehemi për shembull, dëgjojmë edhe nga ato që i dëgjojmë mes meç, edhe nga përvojat familjare, kur vjet tek viti i fundit i shkollës të mesme, aty diku na ka pa i, po e quajnë zhargonin popullor cikleti, se ku do të na shkojnë fëmijët tonë, çfarë drejtime. Dhe pikrisht trajnimet, punëtorit, janë me shkollat fillore. Është vonë shkolla e mesme që ne të ndoshta t'ju ndihmojmë fëmijëve ose të mundohemi ta përcaktojmë profesionin e tyre, duhet edhe më herët? E thallë trajnere, vonë, nuk është shumë, sepse ne duke u zhvilluar, ne mund ta kuptojmë që kemi interesat më të ndryshme, kemi afinitete më ndryshme. Kjo është shumë normale, që ne të bëjmë edhe ato hopet në karrierë, kur dalim nga dikun diçka. Unë vazhdimisht synoj, kur punoj me këta të ri, kur thujnë që unë jam në vitin e fundit të shkollës mesme dhe se kam idin, ku më shku, më thamë, jo, e ke idin. E ke idin sepse ke vendos me shku në gjimnaz, sepse ke vendos me shku në shkollë të mesme, dhe mërë ti e ke pas një idin, më herët, pse po fillon. Pra ndaj, këtë presion, këtë zhvillim, ne po synoj me vendos në shkollën e mesme të ultë, nga klasa 6 në klasën e 9, sepse aty fëmijët në bazë të konceptit orientimit në karrierë, me cilin mashtë është duke punu dhe është në gati në finalizim të ti, fillohet punohet në vend njohjen. Të më në zonë, nga klasa 6, fillon një vlerat, mas po e si kush janë vlerat, pas të cilat janë vlerat e tyne. Edhe tash po marrë një shambull me prindin e cili shumë lezet shumë e tha, te ka i tiku, te ka i momentumi kër vajza ashtu, ose fëmija në del. Qysh muna me punu dhe qysh muna me gjithë, me zbulu këtë pjesë. O është duke, mas por e njohë me vlerat, mas por pas taj fillojmë cilat janë aftësit e tina, cilat janë interesat e tina, cilat janë shkallësit e tina, edhe pas taj shkujmë duke i klasifiku ato. Ti po do me shku në mjekësi shumë mirë, cilat janë ato aftësi që ty të bindin që ti mundesh me vazhdu për mjekësi. Ne gjithmonë e gjujmë informacionin të këthmija. A i pastaj kam u konë në një situatë, ku nga dalë kam i përpunu, kam e ndru klasifikimin, edhe sysh thadhet edhe trajnerja. O shumë e nësishme të mos frigohemi në si prendë kur kemi fëmijët e cilët i kanë 2-3 ideja për profesion. Kjo nuk e prish as pak. Kjo veç e pasuron mundësit për zhvillim të ti në karierë. Edhe qëka bojmë në si prind, ose njësë si staf i shkollës, ne i thona vetëm klasifikoj. Cili është opcioni jëti parë, cili është i dyti, cili është i treti. Edhe pas ta i shkojmë edhe njoftovim me mundësit reale. Cilet e mundësit reale për me realizu këtë plan që ti e ke, këtë plan për karierën tane. Edhe shohëm. Qëka në ofronë qyteti Prishtinës, qëka në ofronë shkollat në Prishtinë, në Suharek, në Deçan, në Shtime, ku atë dhe punojnë. Mundësit e shkollimit, mundësit e zhvillimit të karierës, sepse edhe njëherë, o shumë e rëndësishme,
ta ken të bëhet e qartë. Nga shkolla mesme, e lartë, shkolla profesionale, gjimnaze, ne kemi veç zhvillim të karierës. Ne fëmijët të informojmë se cilat janë opsionet, por me zhvillu, jo me orientu. Me orientu punojmë në shkollën e mesme tullë. Atër pastaj zhvillohen, edhe atër pastaj shkojnë duke i kristalizu i dete tyne atje. Pastaj shumë mirë është, kur u tha, që nuk kemi ato vendimet e gabuara në karierë, në profesione. Ne mundemi me gjithë një profesion, i cili mas një kohë trendet e shujmë, por për ti profesioni ka plot lidhje të cilat në bazë të eksperiencave tona, shumë të mirë, shumë të lehtë mund të kalojmë në për profesionet tjera, kur ne na befasojnë edhe neve personalisht, kur vedisohemi për kompetencat të cilat i kemi fitu, qoftë gjatë shkollimit, qoftë gjatë trajnimeve, qoftë gjatë aktiviteteve ndryshme, ose edhe më mirë gjatë eksperiencave të punës. Zotri Basha, ju me profesionin e psikolog. Po, i orientimin karrierë. Çfarë ndikimi emocional mundet me pas tek fëmijët nëse prindrit po i quaj kështu, a mund ta quajnë thojza, i thyejnë ato dëshirat e tyre të orientimit në karrierë duke ja imponuar diçka tjetër? Mund të ketë, gjithsesi është shumë mirë që e përmend sepse fëmijët sidomos në klasën e 8 dhe klasën e 9 kanë zhvillim shumë të hofshëm për shkak të periudhës në për cilën ata po e kalojnë, edhe këto gjendjet e tyne socioemocionale mundën jo rrallë me i trondit edhe me shkaktu, ndoshta stres të shtruar, ndoshta rritjet pasigurisë, ndoshta kur mbeten ato dilemat e tyne në cilët vazhdimisht gjinden, a me ndëgju prindin, a me ndëgju grupin e klasës, apo me po atë modelin tem të cilin e kam kriju për me u zhvillu në karierë, sigurisht që këto mundën me shkaktu. Gogja konfuzion dhe gjendje jo të rahatshme emocionale nëse që mos të hitë e pjesa. Por që e kemi bone, ne përveç që jemi duke i trajnu arsimtarët për edukim në karierë, ne në rastet e tila i kemi trajnu edhe psikologët shkollorë, të cilet mundën këtu me ndërhy një shumë mirë dhe shumë sukseshme. Me zhvillimin profesional të psikologëve, në këshillim në karierë, ata mundën me ofru mbështetje shumë mirë këtyne fëmijëve, këtyne individëve të cilët kanë pasiguri, kanë dilema, kjo shoqërohet me lëhatje emocionale, edhe për me mbështetë këtë, janë psikologët shkollorë, të cilët po thamë janë në komunat ku jemi duke punu, veç janë trajnu edhe janë të gatshëm për me ofru këtë shërbim. Mon të këshillimin në karierë, sepse veç pondohat, kemi edukim karierë, kemi këshillim karierë, kemi zhvillim karierë, dhe kjo është për mi u falendru institucioneve tona të cilat e kanë. Edhe e kanë ngritë atë vëmendin në këto shërbime, por edhe janë duke punu shumë mirë në këtë dejtim. Helbisa, në qenë se je me fëmijët, të regon pak unë e di prej fëmiris time, ndoshta ndonjë herë dhe kur të lidhemi me ndonjë figur dashur për ne, na pëlqen profesioni i tyre, shumë herë ndoshta zgjidhemi me profesionin e prindërve tonë, sepse janë figura e parë që edhe njerëzit e parë që ne gjatë gjithë kohës jemi me ta, jemi në frymen e profesioneve të tyre. Shumë herë kom dëgju edhe unë si fëmijë, kur kem qenë edhe tash, do të bëhem suse, do të bëhem mësim dhënëse. Do më thënë, e kanë këtë dëshirën deri në një kohë kur fillojnë edhe mi u ndryshu ato dëshirat e tyre për studime dhe për orientim karierë. Kanë ndryshu tash generata e re, kanë profesione tjera që janë më kurios, sepse dhe tash janë më kurios si fëmijë. Po, e vërtet. Për ditër më shumë, disa gjëra që ne ndoshta i kemi dëgjuar, që është mosh më madhore, ata tashmëve që kanë të një ora përmes teknologjisë. Po. Pikrisht, po. Normalisht që zhvillimi i teknologjisë ka ndiku edhe në zhvillimin social, në zhvillimin e shoqërisë në kohët e sotshme dhe fëmijët janë shumë më të lirë. Qoftë me hulumtu, qoftë me tregu mendimin e vetë, qoftë edhe me marë shembuj nga të tjere, që ceke dhe ti. Është e vërtet që gjithmonë në hapat e parë, në shkollimin e parë, klasat e para janë mësuset ato modelet që i marin në zënësit për profesionin e ardhshëm, edhe ndoshta pikrisht për këtë arsye nuk është që fokusi i prindërve bie tek niveli fillor
prej klasës 1 deri në 5, për shkak që ndryshojnë, vazhdimisht ndryshojnë. Është klasa e parë, e dyta, ndoshta që i kanë këto modelet qoftë prindërve, qoftë mësueses, mirë po në ndërkohë prej klasës 3 të 4, kur veç fillojnë fëmijët me pas një mendim kritik pak më të zhvilluar, atëherë më i lën anash këto modelet e përditshme edhe fillojnë me shfaq interesim tek profesionet tjera, deri tek klasa e 6, kur veç se fillojnë me orientu pikrisht aty ku e shohin veten talentin e tyre. Undoshta me undolit pak menegjën të pjesa e gjendjes emocionale ku e ceku për shkak që edhe gjatë punëtorive, kemi pas edhe shumë prej prenderve që e kanë pas atë brengën kryesore si me diskutu, si me orientu në fëmijën tim në karierë kur në këtë moshë shumë e vështirë me diskutu me fëmijën. Për shkak po, sigurisht që moshë adoleshencës ndikon edhe në ndryshimin e humorit, në gjendjen emocionale të fëmijëve edhe shumë e vërtit që është e vështirë nëse një prindë ndalit edhe e merë vajzën ose djalin edhe i thotë, dëgjë, sot kemi me folë për orientimin karierë, ku kime shku të në tardhmen. Më tonë, normalisht që adoleshentët e sot që në momentin që ja thut direkt nuk është që faq interesim ose që ndalit dhe thot po babo se po mam, po bisedojmë, po tregoj ku. Pa. Më tonë, qëllimi edhe i punëtoris ka qenë për mënyrat e komunikimit, si një prind më arrit deri tek njohja e fëmijës. Më tonë, u lidh shumë mirë edhe me pjesën e filmit, e kemi marrë edhe si shembull gjatë punëtoris që gjatë pjesës e darkës, gjatë pjesës e drekës, në vikend, kur kemi një kohë lirë, t'ja kushtojmë fëmijëve, t'ja kushtojmë familjes, hajde po e shikojmë një film së bashku. Edhe te filmi mundet mandej prindi me njoftë fëmijën. Pse? Se automatikisht aty e sheh interesimin. Sikur qysh u përmend që e ka zgjedhë profesionin e mjekësisë sepse është ndikuar nga mjeku që e ka shikuar filmin. Do të thonë edhe këto janë mënyra se si me arrit prindrit një komunikim të hapur, një komunikim të mirëfillt me fëmijët, sepse normalisht që kjo mosha e adoleshencës ndikon shumë edhe shumë prej fëmijëve edhe hezitojnë të tregojnë interesimin e tyre dhe nuk është që mandej mundemi as me i orientu mënyrën e drejtë ose mënyrën korrekte. E vërtet. Zotrina Selm, ju vajzën e dytë është në klasën e 8, nëse nuk gaboj po. Aty keni vret nga është vajza e dytë, nga ka prirje po e quaj, apo ka dëshirë për të shku në karierë? Për fulsa të cikëm shumë një gjotë mirë darkën, dhe më thënë, darkë është një element se ambienti shpis, vetë unë me ndojë si prindë, të kryon një komunikim më të qasë shumë me fëminë, se së shkolla merët ma zërtare, dhe më thënë, shkolla dhe të shpia fëmija ma i lirë, dhe më thënë, me orientu. Të shpia jemë personalisht folet shumë mjekësi, po folet edhe ingjineri, dhe thëtë, vojza vogël se pjesa trajnimit që kemi bërë në punëtori, ka qenë ma shumë e fokusume të vojza vogël. Përdesa, vojza madhe veç ka kalu në orientim dhe vetin. Ta shë kemi menoj që është edhe ma e ledhë, me përzaktu se jemi tre persona që mundemi me komuniku me fëmin e vogël. Vojza, unë e mendoj nuk e di, është, nëse nuk gabohëm, e ndëruara në atë pëtësorin që kemi bo, ma ka cikë të më thonë, fëmija ju të është i orientun, dikun ma shumë ka mësusia, zhvillimi akademik është, të thot atin. Sa e është, mes, të mjekësia është, mirë bërë është edhe të, se e këmë qiti farloj pëtësore, e këmë bërë sa përqenti e përkro pjesën akademik e sa përqenti pjesën e mjekësis. Më thonë, aty më ka dhonë lërsim, aty e këmë lypë notën prej personit adekuat që është, dhe më thonë, unë e prapë e thash në fillim, do të kërkoj ndimin, e këmë kërku dhe do të kërkoj ndimin prej personave që janë profileve adekuate për përcaktim të karierës të mis, edhe menoj që fëmija jem, po më duket që do të kalon ka ideja kësaj. Më tonë, me vetë faktin që e ciku edhe zotria, pjesa e zhvillimit të punëtoris ka ndiku që në momentin që ka diskutu me vajzën e ti me realizu një pyetësor në njërë të pavaru në shtëpi, edhe vajza ka dhonë përgjigje. Mandej, në takimin e dytë, kur i kemi diskutu përgjigje që i ka dhonë vajza, kemi po atë që po është orientume në pjesën e mjekësis, mirë po vajzës ndoshta i pëlqen më shumë që të zhvilloj pjesën akademike, të jetë një profesoresh në të ardhmen,
Po, jo që të ushtroj profesionin e ndonjë mjeku në të ardhmen. Në thonë, këtu mandej kanë gjallë ato debate tjera që sa ma shumë e njohë vajzën, në njërë që me orientu edhe atë sakt, sepse mjekësia është e gjerë. Ne mundemi me thonë du me studiu mjekësin, mirë po gjatë studimit mandej, përsa këtu është se cila degu, se cila pjesë është më adekuate për ty. Po, ka pas, zotrina Ser, pytje për i vajzave, edhe për juve, edhe për bashkëshortën, ndaj profesioneve t'juja. Sidomos ndoshta nga e madhja, me qenë se është më afër studimeve. Ka pas pytje, keni qenë ju ata ndoshta që i keni tregu, ose i keni thonë që kjo është e mira, që kjo është e keqja e kësaj profesioni. Po, sigurisht për ta lënë të lirë për të vendosur, sepse... Pa tjetër, unë e thash fillim, do me thonë... Kjo është kur... dhe qëllimi e emisionit që ata të vendosin vetë për karierën e tyre. Pa tjetër, unë edhe me fillim e cikë, unë e kurs kam qenë imponos në zgjedhje. Asë në karierë, asë edhe në bisit... Aja ke lavdu profesionin të andë? Jo, ajo ka po vetë profesionin të andë, e ka po mund dje mirë. Do me thonë, atis, unë ndijem shumë rehat në profesionin të andë, e ka ndije mirë. Kur i mbënim nuk kumë pas, dhe më thonë, i kumë thonë që është i mundim shumë, më thonë, të lënë edhe pa gjumë, shumë netë, zhjumë e mina do shta paro në gjumë heqë. Edhe, po, fëmija jem e ka përcaktu që ato, dhe mjë po ka qenë pak një loj, unë e kumë ledzu që fëmija jem është ka mjekësia. Nuk më ka të regu dhe i në momentin ku i ka dërzu dokumentat për mjekësin shkollë mesme. O, që është ta një shambull, duke ti, sa që më kjo, po, ka qenë kështu realisht, mija e veq i ka dërzu në stomatologi, edhe në ku më thonë, okej, ndoshtë ta është edhe amaneti prindit, që mu ka doshtë në mjekësi me më që, ka kalu vojza tash, edhe i uroj matë mirat. Më thonë, nuk kemi pas kundërshtime, ose shko, ose lëvdime. Këtu është edhe një dalim tjetër, si shtë dhe trajnë edhe prindit, nga njëherë, fëmijët tonë janë gogja të përgaditur në kanë afinitete për profesionet teknike. Edhe ata nuk do shta jo gjithmonë e duhet me prit më konë shumë të qartë me në artikulu se qka janë të mirë me bo, cilat janë afinitetet e tyne, cilat janë preferencet e tyne, ku shkojnë shkallësit e tyne. Ata mundën thjesht me po vetën që janë shumë mirë me punën me dorë, me ndërtu diqka, me analizu diqka, me kriju diqka. Edhe këtu ne nuk duhet me ungut, sepse nga një presim, fëmija jo do të më kohë me posë një zhvillim akademik, me shku me ubro profesor, ose doktor, ose stomatolog, ose diqka tjeta, i mund të më kohën diqka shumë ma, edhe trende botërore janë duke shku, janë duke rivlerësu edhe i dhonë shumë rëndësi shkollave të mesme profesionale. Ke me shumë pak vjetë mund është me fitu një profesion, i profesion i cili ty tjep mundësi pastaj me u zhvillu, qoftë në aspektin profesional, qoftë në aspektin akademik, qoftë në qëfar do drejtimi që ti e shë vetën pastaj mas shkollës mesme profesionale. Pra ndaj, nga njëherë kemi edhe fëmijë të cilët, ndoshta nuk janë shumë letë të kuptushëm se qka saksisht po dojnë, po janë thjesht të kanë afinitete më shumë teknike. Po, ishte Zoja në kronik, të thotë ku e gjiru ma aty që tha dhe kërkon të ndim nga trajnuses e si të vëpraj. Dujë fëmije të thotë ishin në fakultet, ishin në universitet duke studiuar, nësa i treti të thotë gjdoherë që tentoj, thotë flasë me të, thotë që dëshiron të bëtë frizar. Edhe po kërkon ndim nga trajnuses e si të vëpraj. Thjesht tha, leje, sepse mund t'jetë e vërtet që dëshiranë t'jeta, jo, do t'atë mund t'shkojnë në ndonjë shkollë të mesme profesionale që do t'i ndëmoj, sepse kanë edhe, do t'atë drejtimet të tila, por ndoshta do t'a ndryshoj tutje. Dëshira sa ishte në mjekësi edhe aty, do t'atë ku profesionet kanë të ardhur në më shumë. Definitivisht duhet me lanë pasionin, duhet me lanë vendimarja që t'jetë në duart e tina. Prishmeria mundet më kanë edhe një doktor ose një student i mjekësis i cili mas një kohë e ndërprejnë, sepse është sa fështirë është, a i vazhdimisht ka më ka një orientimi, fokusit ti ka me qenë të pjesa e artit me flokë, edhe këtu s'ka asë ku gjotë keqe, mundet me fitu për gjithashtu shumë, mundet me u zhvillu jeshtë zakonisht mirë, mundet me ndihmu, me informu për cilat janë opcionet e tina për me mujtë me a i me marrë në qofë zanatin, qofë me bo një shkollë për në këtë drejtim, shu që sigurisht që duhet tjetë, edhe një diçka tjetër. Mëse
e injeron një pjesën. Nëse zonja ka pas dy fëmijë të cilët janë në universitet. Mos bëjnë krahasime realisht. Ata edhe mos bëjnë krahasime, po ai fëmijë, ky tash i vogli, ai veç është i ka gojë informata. Sepse ka marrë prej vllaut, ka marrë prej motrës, aty në të qenë më të rritur, edhe ajo shumë i qartë që nuk do me vazhdu në ato drejtime. Don diçka tjetër, i pëlqen diçka tjetër. Edhe kjo nuk duhet me u neglizhu, sepse ai veç ka marrë informata, i ka pyetur ata, i ka pasë si po e bojnë, edhe ka pasë që s'ka afinitet ndaj tyre, edhe kthej ata. Interesin e ka dikun tjetër. Albisa, jemi krejt në fund, na shku minuta shumë shpejt, sepse edhe tema realisht është e gjerë, edhe kur bazohen në këto përvojat, do thotë personale, ndoshta japën shembuj edhe më të mirë, edhe më adekuat edhe për të që janë duke na po, a janë në dilemat e tila. Sa ka ndikim shkollat në orientimin e fëmijëve në karierë, duke pas parasysh ndoshta edhe mundësinë, infrastrukturën që shkollat na ofrojnë, kabinetet e shumta, sepse edhe aty mësimdhënësit mund vrejnë, do thotë, prirjet e nxënësve. Nëse kemi një kabinet mirëfill të fizikës, të kimisë, të informatikës, edhe i shohim që fëmijët po din, pjo interesant, do thot, edhe mësimdhënësit janë një indikacion shumë i mirë që mund të ndoshtat punojnë bashkë me prindrit për t'i orientua dhe ata që fëmijët e tyre këtu i kanë. Pikrisht edhe këtë kemi diskutu me prindër që sa ma shumë me qenë bashkëbisedimi me mësimdhënësit kundrejt fëmijëve. Që diskutojnë sa ma shumë me mësimdhënësit në njërë që ta njojnë fëmijën ku po e ka interesin ma shumë. Kjo është pak ndoshta një problematik sepse jo në të gjitha shkollat e vendit tonë është rirja njësoj. Është zhvillimi infrastruktura e shkollave njësoj. Kemi ta marrim shembull në për qytetet e mëdha shkollat që janë të pajisura jashtëzakonisht mirë me kabinete. Edhe secili prej fëmijëve ka mundësinë që e cek edhe ti me punu në mënyrë praktike mandej në kabinete. Mirë po kemi shkolla në vendet rurale ku prindrit kanë tregu automatikisht që fëmijët e tyre asnjëherë nuk kanë qenë me zhvillu praktik në për kabinete. Edhe automatikisht aty është pak një vështërsi për njohjen mandej të fëmijës se cila shkatësi posedon ajo, se çka ka mundësi me zhvillu tutje. Kjo ndikon varësisht zhvillimit të qyteteve. Përndryshe, mundësit janë po shumë të mira, sepse edhe mësimdhënësit gjatë bashkëbisedimit me prindin e orienton prindin automatikisht, sepse në momentin që shkon kabinet edhe shet që po ka shkatësi, ajo zakonisht mira me punu me dru, e orienton prindin që fëmija yt është këtu shumë i fokusuar, ose interesin e ka 100% me zipret, me shku në kabinet edhe me fillu punën praktike nga ajo që kanë zhvillu në klas. Mirë po është një mundësi shumë e lehtë tash edhe për shkak që në kurikulat lëndore ka fillu vetëm se të trajtohet orientimi në karierë. Në lëndën e teknologjisë, përkatësisht në fushën jeta dhe puna, nxënësit tashmë mësojnë për orientimin në karierë. Dhe pikrisht kemi pa që prindrit nuk janë të informuar, që nxënësit i trajtojnë këto tema në shkollë. Edhe fokusi jon ka qenë që prindrit të bashkëbisedojnë sa më shumë me arsimtarët, me mësimdhënësit, në lidhje po me këtë temë që mandej t'i kenë sa më të qarta idetë e tyre. Por mos me të mbetë bërë, sepse na nga shku minuta shumë shpejt, një këshillë të vogël për gjithë prindrit që po na shohin tani? Po tjetër, çdo prind jeti hapur me fëmijën e vet, të komunikoj sa më shumë me fëmijën e vet, të jap informacione sa më shumë me fëmijën e vet. Mos t'imponoj. Mos krijoj presion te fëmia, ta let lirë, t'i jep kohë me mendu. Edhe të punoj pe faza të para, jo vetëm kur vjen momenti për me apliku, domethënë për një orientim në karrierë. Fëmia le ta nin si shok prindin, jo si prind. Do thotë se më kujtu një pjesë e pjesën e punëtorisë, ku ka qenë edhe në rjetë me punu, do me thonë, se edhe shoqëria ndikon të fëmija shumë. Mi po, do me thonë, prindi me qenë i tillë që me marë pak për mësusit, pak për shokut, pak për fëmijës vetë, edhe pak si këshill i familjes, edhe me pru një vendim, do me thonë, gjithmonë të respektu vendimin final të fëmijës. Gjithmonë duke i mbështetur ata, sepse për ata në fakt jemi këto. Ideja fëmijës do të me qenë ajo që fëmija, se ajo është e mbrenshme atina, ajo është karriera atina, edhe ajo është suksesi ti. Faleminderit shumë që keni gjetë kohë me qenë pjesë e emisionit Porta, me folë për një temë kaq të rëndësishme, une them që kur flitet për fëmijë janë prej më të rëndësishme, sepse e dim se e ardhmja jonë janë ata edhe dëshirojmë që edukimi tyre tjetë nivelin e dur. Faleminderit shumë dhe juroj shumë suksese. Faleminderit edhe për teje, një temë shumë e qëlluar. Faleminderit shumë.
Të ndruar shikues, këtu është edhe fundi e emisionit për sot, ku kemi biseduar për punëtorit që janë duke u mbajtur me prindrit për informimin e tyre mbi karrierën dhe orientimin e fëmijëve të tyre në karrierë. Ne do të takohemi sërish të dielën tjetër me tema të tjera. Bashk, mirupafshim, vazhdoni të qëndroni edhe me tutje me programet e televizionit publik të Kosovës.